Një natë e qetë, kur qielli ishte plot yje, tata po shikonte nga dritarja e saj. Sa bukur ndriçojnë, shpëriti ajo. Por papritur një yll i vogël ra nga qielli dhe ra pikërisht në kopshtin e saj. Ua, tha tata me sy s'hapur. Mos u lëndove ylli i vogël, ylli ndriçonte butë, por duke i trishtuar. Kam humbur rrugën. Dua të kthehem në qiell, por s'di si, tha ai me zë të dridhur. Tata mendoi për pak dhe vuri dorën në zemër. Mos u shqetëso. Do të ndihmoj unë të kthehesh në shtëpi. Ajo mori llambën e vogël, batanijen e saj të dashur dhe rrokullisi karrocën e lodrave për të bërë një udhëtim. Eja, do ngjitemi deri në Kodër. Aty qielli është më afër. Rrugës, tata dhe ylli kaluan përmes pyllit të gjumit, ku zogjt flinin mbi deg. Pastaj përshëndetën liçenin e qetë, ku ylli pasqyrohej në ujë si një diamant i vogël. Kur arritën në maj të Kodrës, ylli ndriçoi më fort se kurrë. Faleminderit, tata, tha ai. Ti je më e guximshmja që kam njohur. Tata ngriti dorën e saj të vogël drejt qiellit. Fluturo, ylli i vogël. Koha për t'u kthyer në shtëpi. Një rrezë drite mori yllin dhe ai u ngjit lart, derisa u bashkua me të tjerët. Tani, çdo natë kur tata shikon qiellin, një yll i vogël I jep dritë më shumë. Ai që ajo ndihmoi të kthehej në shtëpi.